Nga fillimi i korrikut deri në ditët e sotme janë konstatuar 324 raste zjarresh në të gjithë territorin e vendit, pothuajse 5 fish më tepër se vitin e kaluar. Afro 2000 hektar janë shkrumbuar dhe nga këto më tepër se 7500 rrënjullinj u përfshin nga flakët. Në total u angazhuan mbi 3000 efektiv të ushtrisë, zjarrfiksve apo të emergjencave civile, ndërsa shefi i këtij shërbimi sqaron shkaqet e këtyre zjarreve. Mbetet shqetësim tendenca për zjarrvënie, e cila imponohet në rastet e fundverës apo të vjeshtës nga bujt të ndryshëm për djegjen, hapjen e kullotave apo hapjen e hapësirave të ndryshme për ndërtim, por në rastin konkret si vjet konstatohen edhe zjarrvënje të qëllimshme për motive të tjera, mbas edhe për motive politike. Drejtori flet edhe për ndërgjegjësimin e vetë popullatës për dëmet që shkaktohen. Është dele domosdoshme që edhe të arritet të dedikohet edhe ndërgjegjja qytetare, pasi sikur thash më sipër, janë një masiv i konsiderueshëm i djegjes së ullinjve, të cilët janë pasuri e qytetarëve. Është një dëm ekonomik i konsiderueshëm që është investuar me djeshtë dhe mund, por që kërkon një reagim të menjëhershëm, ashtu sikur se kërkon edhe një solidaritet në momentin e evidentimit të zjarrit. Përgjatë muajit gusht u regjistruan më tepër vatra zjarri në pothuajse të gjithë Shqipërinë, ku djega i masivi pishash në Zhinxhin ishte rasti më i rëndë, pasi u rrezikuan edhe banesat.